Ashtu që kemi paralajmëruar mbrëmë edhe në postimin që ka bërë kryeqyteti dhe Drejtoria për Siguri dhe Emergjenca, sipas Institutit Hidrometeorologjik, po edhe sipas sajteve që paralajmërojnë bëjnë prognozën meteorologjike, sot Kosovën po dhe Prishtinën parashis të godisin era të forta lokale dhe për atë arsye ne kemi marrë të gjitha masat dhe kemi njoftuar qytetarët dhe kemi mobilizuar të gjitha ekipet. Për më shumë ne edhe mbrëmë deri në orët e vona të natës kemi pas disa intervime nëpër qytet. Sot e kemi bërë edhe një herë izolimin e ndërtesës komunës së re në Arbëri, për arsye se janë duke vazhdu punimet në qatin që ka qenë që është rëzu muajin e kaluar, dhe në mënyrë që të parandalojmë dhe të evitojmë çdo rrezik si për qytetarët ashtu edhe për të mirat materiale. Të gjitha ekipet e Drejtorisë për Emergjenca, Zjarfeks dhe drejtoritë tjerë janë në gjendje gatishmërie për çdo rast që mund të ndodhë në kryeqytet.